E, po ke gjallë lojtari mirë, ta se din, nuk e din. Jo, jo, e din edhe caj, e din edhe. Qa sa ma ke ke pas? Zove që të pash. Kënajsi. Më solën, ka në shmarini me ne, i dharë më ka gjallë lojtari së kodrës. Unë kam qënë gjithmonë me me, ti përse ku gjithik, shumë që... E, ne ke zëzarët kemi lujtë mirë, që jemi dhe lajtë. Kemi alëme dhe kibë. Po, sot ka atmosferë, marinë është fantastike pare. Sot si me ndo sot, si shkon këta qunat sot? Zemra në do fitore, sot, pa tjetë shkën vetëm për fitore. Êshtë fantastike. Nuk disidohet. Shko, kjo atmosfer që kryo, tu vetëm shqiptarët e bërë, nuk e bëtë do tjeri tjetër. Êshtë emocioni që të bjenë. Ajo kathot që kanë këtu. Êshtë emocioni pa fundëm që të bjenë, nuk di ta shpjegoj. Okej, ti ke lujtë betë futbol, si shikon qikë fushën e lojës pa emocion? Tani, sa do që unë ka bjuajtur vetë futbol, unë e shikoj si tifoz ndeshje, e shikoj me zemër, e shikoj me shpirt.